solide. Kryeministri Rama prezantoi ministrin e re të jashtme Olta Gjashka në pranije të ish-zëvendës ministrit Gent Cakaj. Gjatë fjalës së tij kreu i qeverisë duke shprehur konsiderata për punën e bërë nga Cakaj si ministri i jashtëm në detyrë, tregoi edhe pse mbajti vet postin e ministrit të jashtëm pas largimit të Ditmir Bushatit. Sipas Ramës, kryesimi i presidencës së OSBE-s bëri që ai ta mbante vet drejtimin e asaj ministrie pasi nuk dëshironte që të provokonte ndonjë keqkuptim. Genti ka pasur dhe ka të gjitha kapacitetet për të mbajtur këtë bar plotësisht, por nga detyrimi i pa shmangshëm për të përfaqësuar Shqipërinë edhe formalisht në nivelin më të lartë të këtij institucioni në kryesimin e OSBE-s dhe për të mos lejuar që për shkak të formalitetit mungesa e një ministrit jashtëm të dërgatuar të kthehej në një mundësi për të krijuar apo për të stimuluar keqkuptime brenda gjithë familjes madhe të OSBE-s. Gjithashtu kreu i qeverisë mori në mbrojtje Gent Cakajin duke thënë se gjatë kryerjes së detyrës së tij ai ka qenë i paragjykuar dhe prej i sulmeve absurde. Dua jo për formalitet, po për hirën e vërtetës që ta falenderoj nga zemra Gentin për gjithçka që bëri në këto 2 vjet në këtë detyrë aspak të lehtë. Dhe për te i faktit që u godit në mënyrë sa absurde a gjithë të shumëtuar dhe për të qënë i paragjykuar, ja doli që si do qoftë të mbaj me sukses barën dhe të tregoj hapas hapi të gjitha cilësit e ti krejtë veçanta që jam i bindur që do të ketë kohën dhe mundësin të shpalos të plota të gjitha në të ardhmen. Ndërko pas prezentimit në Ministrinë e Jashtme, Olta Gjashka i dorëzoi gjithashtu stafetën Niko Peleshit në Ministrinë e Mbrojtjes.